Një zbulim tepër i veçantë është bërë nga disa zhytës italian pranë qytetit Porto Genovas. Bëhet fjalë për gjetjen e një anije 2000 vjeçare e fundosur në ujë. Ania është ruajtur çuditërisht në kushte mjaft të mira dhe përmban qindra amorfa, të përdorura për të transportuar naftë, ullinj, verë dhe produkte të tjera ushqimore. Një gjurmues në New York lokalizoi mbështetjet e anijes në 60 deri në 70 metra thellësi, pas kërkimit në një zonë ku peshkatarët kishin kapur copa qeramike në rrjetat e tyre. Njësia tha se pjesa e sipërme përmbante fragmente të shumta amforash, të dëmtuara nga peshkimi, por pjesa më e ulët është e paprekur dhe përmban amfora të përdorura nga tregtarët romak ndërmjet shekullit të parë para Krishtit dhe të dytë para erës sonë. Zhytësit deri tani kanë nxjerr vetëm një amforë dhe disa kavanoza të lashtë, të mbyllura ku këto të fundit do të studiohen nga shkencëtarët për të identifikuar përmbajtjen e saktë të mallrave. Për arkeologët dhe historianët ky zbulim është një thesari i çmuar që flën në ujë.